Çuna, përshëndetje. Jemi përballë punës. Sot kemi bërë një Benz me motor Volkswagen. Shikojeni pak. Atëherë, personi është më i çmendur se më, nga që janë gjithë kohës të ri këtu në punë dhe isha pa mundësi të shkoja në Laç. Të rregulloja, e hoqi komplet kamin dhe motorin e solli mbrapa. Kemi qenë ora 10 që merremi dhe më në fund arritëm ta bëjmë. Ta shikoni pak se ndizet. Atëherë, çuna, nuk është perfekt, sepse jemi bërë provizorisht gjitha, bobinën, sistemin e ndezjes, të gjithë bobinën edhe distributorin, është hera e parë që shoh diçka të tillë. Kundra ujit ka qenë motor pompe dikur, mendoj unë, dhe është konvertuar bërë për Beetle. Është një motor me komprimim shumë lart, 1.2. Është fiks për Beetle ose për ato motorat tricikël. Çuna, e përshëndes në vitin e ardhshëm.